Mirëmbrëma, po si pra, mirëmbrëma. Mirëmbrëma doja të thoja, ndjes se na gere dhe moja. Na falni, po është lapsus, është syri, syri, syri pa tjetër. Po pra tani, thoni pak, biri bukur ti, o yli bukur, hë pra tani. Ja pra do të nisim këtë puntat kështu dhe ju lutem më mundsoni lidhjen me shtëpin. Why not? Why not? Je në mënyrë absolute nuk e lë. Why not? Zemra ime, jeta ime. Jo, më falni, çfarë ka moza që vërtet? Asgjë, shpirti im, jeta ime, asgjë, shpirti im, thjesht për vëmendje zemra ime. Po bashu zemra, jemi në Vlorë, as po bëjmë kështu. Pse më? Sa ka që keni ju nga Vlora? E, një sekund, një sekund, se nena Vlora, nena Vlora na ka lidur tezja që mu zguzoj njerit nga shajnë a mami. O, Anteo, a varsh o zemrejme, a varsh se dhe ne i kemi rënjët këtu edhe se po themi gja, a varsh o zemrejme të luta. Një sekund, o zemra, se nuk mund t'i kesh t'i rënjë njësoj me mua, se ti e fëmër unë jam mashkull, po ju jeni pa sedër, jeni pa karakter, o zemra. Edhe unë do t'u vesh pustan, du vush pustan e akoka. Pristi pak, pristi pak, më falit, qëfar është ajo zhurm? Asi gjopër t'u shqesumë, vla. Êshtu raf, neri, kiken për i not mozës. Asi gjopër t'u shqetsumë. O, Redion, Redion, të lutem, jeta i në zemre ime, why not? Why not, si një doktor për nerin, se i ka dalë tiroides si kokër malo, i lutem të ne. Okej, pristi pak, i lutem më lejoni të vendos pak regull. Do doja të dija se qëfar me ndonë për këtë situatë, super VIP-i i shtëpisë. Rëneri, Rakel, jo, Nela, si, Rakela pra. Rakip, Rakip e ka, me gjete, me gjete. Neri, më thuaj pak të lute me dashur, qëfar me ndonë ti për këtë situatë? Unë me ndoj për këtë situatë që unë duhet të kisha, njërë na falë, njërë se erda me ashenser, dhe unë duhet kisha qenë të VIP England, jo të kjo shtëpi këtu, se jam më VIP-i këtu përënda kësaj shtëpije, jam më VIP-i. Ju nuk jeni fare të managjuar, të organizatuar, të organizmuar. Organistracione, po si pra, po si pra, po si pra. Pa vash, mi mote, a vash mi përpësemi që atë kom bo unë ty. Unë se morë vesh me këto, më vla. Pëpse me, shu bëjmë VIP-ate? Një sekund, një sekund, qëfar janë të zhurma? Jo, jo, nuk ka si gjo për të shqesu, më vla. Êshtë neri që pëmyllë kapakun e bides me kokën e liritonit. A si gjo për të shqesu, gjëna normale. Atëherë, shtëpia VUP... Po si pra, shtëpia VUP. Shtëpia VIP këtë javë ka pasur dhe disa puthje. Ka pasur përkëdhelje, ka pasur përqafime. Do të ndjekim të klip dhe do të rikthehemi për një diskutim këtu në studio. Jo, jo, fare, nuk do të ndjekim klipin, se nga që shumë ta janë duke u puthur, të javë ka pas shumë puthje, shumë prekje, shumë fërkime, shumë puthje, shumë akullore. O neri, o zemra ime, o zemra ime, pse ke problem që të puthe njerëzit, apo së të puthe njerëzit ty, why not, why not, zemra ime, zemra ime, why not, se ka i vina i famine me edukat, të luta. Po që të puhemi se ti qile zgërdhin, druj zgërdhin. Okej, okej, Alteo. Omo zemra. Si hëmë o zëmra, po ke puthur 4 vajza sot këtë javë, që bëhet kështu? Po normal, ola, qa, 4 shumat të puthun, 4 goca do puthun. Jo, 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 jo. E kisha fjallën, cila nga këto 4 vajzat të pëlqenë më shumë? Të tërë, ola, të katërta, ola. Të katërta, ola, normal janë në Vlorë, hajtë putë qikëtu si se kam leritoni. I që e dorë në këto, po sem se kam leritoni. Shë egrë, o, është egrë fare, o, i sekund, se je pa sedrë, je pa karakter, je pa karakter. Nazi, ju lutem, duat të gjej pak Nazin, Nazi, po ty mos të ka puthur asnjë vajzë këtë javë? Po që thumë, ola, mos më ka puth njeri kur kom qenë për jashta, jo më të më puthin të shi që jo më të mrejnë. Qa thutimi motre, qa jetu thonë, unë isha të fjetë aty, edhe një gjova, ke lapa veshit tim,
një dy plaçuritje buzësh, e ne digjova ca zona, liritoni po thoshte tonk shaloçke në rike. Kaq me kaq, se mor vesh me jau. Po, moza, po, moza. Shumë hormone o shpirti im, shumë why not, why not? Po, me o po problem, sa ulesh i qik mbajnë, direkt e njërë shtatë zonë. Më falj, më falj, qëfar po ndodhë aty tani? Asi gjo, ula, asi gjo për të shqetsu. Thjesht, ka mor neri e si sy bykun, e në otë të bostërvitje e ka bostë si thes. Normale, gjithçka mund të ndodhë në Big Boss. Ju lutem më mbyllni lidhjen me shtëpinë. Ne tani do ta mbyllim këtë puntac. Shihemi javës tjetër, natën e mirë dhe paçi fat.